Peshkimi është kthyer në një hobi për shumë qytetarë, disa kalojnë kohën e lirë, disa të tjerëve u ofron qetësi, e të tjerë për të zënë grepi ndonjë peshk. Ky lloj sporti po tërheq çdo ditë më shumë njerëz, në hidrovoret e ultësirës perëndimore dhe në afërsi të zonave bregdetare të fjerit. Çdo ditë me dhjetra peshkatar amator kalojnë kohën e tyre të lirë. Vitet e fundit numri atyre që praktikojnë peshkimin amator është rritur ndjeshëm si një kundër peshe jetës me ritme të shpejta kryesisht në qytete. Unë kam gati 20 vjetë që jam mere me peshkim për amator, jo me ligjet. E kemi pasion, e dalim këti në deti për të peshkuar. Po janë shtuar shumë fare, se s'kan ku venë, s'kan jam pa punë, pa gjë, vinë peshkojnë. Kalojnë kohën, ku do vemi? Vinë vërdovë, patosë, dalim, amatori ja shikos. Me tre kalem, po në zorëm na një mjesë, në zorëm. I gjim prafë, ja kemi tre ditë pa pandirasin kokë. Por midis peshkatarve që ruajnë se cili sekretet e kësaj gjuetie, ka edhe të rinë që vinë të bëjnë diçka ndryshe afër natyrës. Ka shumë në këta që vinë. Po s'ty të kohën më shumë për qefe. Po vjore, ka dhe tjerë se vinë, që mire më këtë punë. Moshe madhe, dhe. Dhe i shesin. I shesin, ka tha që i hanë. Një fundjavë e kaluar më pra natyrës, ajri të pastër, peshkimi me grep, është një tjetër alternativë për këdo.